afrohet djeli mbi kokat e njerëzve ditën e kiametit. Pre metodave të torturës i kanë qitë ndjel, veç kapelidhe edhe kthejme ftyrë për djelit. Në ditën e kiametit nuk ka më ligjet natyres. Ato mo janë zhvlerësuar, dhëtë aleyhi salatu vë selam, jekume ahaduhum fi rashhehi ila enasafi o dhënejhi. Dali njerëzit para Zotit, dhe ta i kanë kapluar njerëz, i kanë kapluar njerëz, deri të pulë për të veshme. Janë sharru, kanë sharruar, janë bushur në të natë, me njerëz. Tyrë bëhet kjo meselë kështu. Kjo meselë bëhet, nëse lexojmë edhe hadithe tjera, ndërto hadithin e Miqdat ibn al-Aswad, këti sahabiju i cili thëtë, e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam duke thënë, tudna shemsu jom el qiyamati min el khalq, hatta të kune minhum ke miqdar mil, afrohet djeli mbi kokat e njerëzve ditën e kiametit. Afrohet djeli afer kokave të njerëzve ditën e kiametit. Dere sa është në distant sa një mil. Po kja fjala sa një mil, këtina pastaj i ka pështil këti transmetusit hadithit. Thotë vallahi nuk e di që qka ka pas për qëllim pejgamberi me këtë mil. Sepse mil, në gjuhën arabe, thojnë milave, një milave distancë, një mil, 1600 km. Por mil, njëjtë shprehje, në gjuhën arabe përdoret edhe për ato që i lynë gratë vetlat, si shminga hesap. Një të emënë, veç varë qëfar kontekstit fjallis për tërët. Me këta përdo me thamë se, nëse është sa kje e dyta, është një kronë me koka ty në të mëmë, me që kërit malë, thua se për të bjenë. Nëse është me mil distancë, i bjenë 1600-700 metra, për prapë se prapë është afer, për me gjithate e pak më naltë. Po nuk ka shumë problem kjo vetë, kjo vetëm se kjo përdon nga ona e përpekris dhe precizitetit, komentit dhe transmitimit për cilës hadithit, për ndryshe krejt qëllimi është krejt, se djeli afrohet shumë afer, pra, që këtë djeli cilë është sëtë, në këtë pozitë dhe në këtë distancë dhe në këtë lartësi për njerëzme, mbi njerëzit, krejt njerëzit e meqëm, jeni u i di se afrimi i ti ma afrë tokës, apo largimi i ti na ma larkë se ku është, është barazë me shkatërë. është barazë me nuk ka jetë në këtë dënjo, sepse afrimi i ti ma afrë, është barazë me djegje, krejt që ka ka, e djegë, për dhe largimi i ti ma larkë, është barazë me akullnoja, është barazi me ftofje, me krejt që ka ka. Dhe në të dy antë, njerëz në mund me jetu. Është e pa mundur me tu, vetëm ku është këtu djeli. Me gjithate, që kjo vapë që ti djeli të këtë dynja, atë shumë e ka plen njeri unë, me që anti disa venet në zeta, se që është lindja mesme, sa që me denu e njerin shumë, për me denu që të ndjeli. Vështë në djelë që të nuk ka në vej me dënu ma shumë, para tak një ndëgju, sigurisht të gjithë jo, se torturat të cilat i kanë përdoru me kaset, Ebu Gjehli, Ebu Lehebi, Ebu Sofjani, Validi, Otbe, dhe një kalablak tjerë me emna shumë të njohur, ndaj sahabëve të dëptë, dëptë të fjallan të kartë, në fëqin, të kartë,
si Bilalje, si kurse Khababje, si kurse Amare, Jasirje, Sumija dhe të tjerë, dapt. Pre metodave të torturës i kanë qitë ndjelë, veç kapelidhe edhe këthejme ftyrë për i djelët. I dulë bëllat i vetja, bëllë i delë, s'ki nevoj me reha, s'ki nevoj me lampa, buka, s'ki nevoj, veç le për i djelë. Është të shtirë të përbalohet, le këtë dënja. Po në aheret, afrohet djeli mbi kry, mbi kokat njerëzve. Një prej sikleteve, një prej veshtërsive të më dha, që i ka plën njerëzit, koka edhe kjo mesele, afrimi i djelit afer mbi kryt e njerëzve. Për atë arsye, thot në vazhdim, alehi salatu wa salam, fe jekunu nasu ala kadri a amalihim fil araq. Afrimi i djelit, dhe me thonë, siklet dhe vështërsi e madhe, ka plu njerëzit njerëz. Po njerëz i ka plu njerëzit, nuk jenë njëjt. Në këtë dënja e njëjt. Se burri me i mire, se aj me i keqe, se aj që është qafer dhe më hënë rëngjallën dhe më hënë zotën, zdo gjatë që këtë vëjme me sek me gajbë me të pësheftë, sigur këtë që është e vlija Allahut me dalë djelje njëjtë. Sepse njerëzit për balë ligjeve të natyres janë njëjtë barabarë. Janë njëjtë. Nuk ka deshtë Allah me i dalot. E pas taj kune e thën ligjet dhe zoti, a jeshtë pun për ta, po si a thën tonëve ligjet. Për ndryshe për të tonë lejtë njëjtët ligje. Në ditën e kiametit nuk ka më ligjet natyres. Ato mo janë zhvlerësuar. Sepse na tha ma heret me ligjet, sotit natyres, ma afru djeli ma afer, jetë nuk ka. Ndërsa këtu pëthat hadithi, edhe ju një hadith, po shumë hadithe, por ne për i përbledhëm, sepse s'kem nevoj, sepse ta nësilën rrath qëti kuptimit, me transmitimet ndryshme, se djeli afruat shumë afer, kokave të njerëzve me gjithate nuk vdesin. Je nuk vdesin, se nuk janë rinjallat që me vdek. Ja, nuk vdesin. Nuk vdesin. A që nuk janë rinjallë me vdek. A që janë rinjallë me jetu. E ta në qysh me jetu, e shofu më sandej. Nuk vdesin. Siklet e veshtërsi po a me vdek jo. Pra atje, njerëzit i ka plon njerësa, njerëzit i ka plon, të platë hadith, ala kadre a amalihim simbas ameleve dhe veta që ka bo këtë dënja. Si në basë punëve që kanë bërë këtë dënja. Fe minëhëm me njëkunu ila kabihi, o minëhëm me njëkunu ila rukbetihi, o minëhëm me njëkunu ila haqvejhi, o minëhëm me njëllëgjimuhu il araku il gjama, o esharë bjedihi ila fihi. Ka prej tyne që ndjerës të kaplojnë vetëm sa në shputat e kamve, dherën në zëtë kamve. E të tjerë derin guj, e tjerë derin bel, e tjerë derin shok, dhe ka për e ty në pëthate derit të guja, dhe ka bo me gjesht deri këto. Në njerës. I ka ploj njerëzit njerës të më va, prej të mirët ma, pe vapës të ma. Kjo është një prej vështërësive që është vapë zhëllima. E ku janë vështërësit e tjerë? A i me kanë vetë që kja, njerëzve mjafta. Po ku janë vështërësit e tjera që njerëzit e presin gjikimin? Që njerëzit edhe pak tash të veçkurin në gjallë në herë, tash edhe pak e shofin gjehnamin. Ju shkepen librat njerëzve, ju shpërndahën me ledzu librat se cili me ledzu. Qa ka ban? Vije koha mjë pëshue, në pëshoj amelet veprat e tyre. Vije koha se cilin meftu Allahu një ka një. Vije koha me kalua siraten. Që shumë përbalu të nëtu. Se cila është dështërsin veti. Por, krejt këtu falë Allahu të madhruar jenë përborët këqijë.